Pak javë më parë, dy ministre të qeverisë Rama, Mirela Kumbaro që mbulon turizmin dhe Belinda Balluku për energjetikën, ku anë digën e hidrocentralit të Komanit ku si pas tyre kryo një aksion për pastrimin e mbetjeve plastike në Liqen. Duke pasur parasysh gjithë përgjështën sociale që ne kemi si a, ndërmarje, Por vetëm pak javë pas show që dhan dy ministret ndotja në Koman dhe gjatë gjithë luginës së lumit Drin është në nivele alarmante. Në redaksinë e syrit televizion kanë bërritur pamje të cilat tregojnë se si sasi të mëdha mbeti është gjendë në lum apo edhe në brigjet e tij, duke krijuar një panoramë të shëmtuar për turistët që përshkojnë këtë basen ujor me varka apo anije. Koma një është një ndërportat hyrëse për të ullëtuar për në zona turistike në Shqipërin e Veriut, për të drejtuar destinacioneve si Lumi i Shalës apo Valbonës, Si banorët të këtyre zonave, ashtu edhe turistët vendas dhe të huaj, në koma ndeshen me plirat të hedhura në të katër anët, pa kriter.